Përshëndetje, përshëndetje, mirë se vini në një emision të ri të Black Jackut. Sot e kena një artist të ri, edhe ai është Besari. Përshëndetje, Besar. Përshëndetje. Mirë se na erdha. Mirë se ju gjeta. Besari për ndryshe është nga Maqedonia e Veriut, ma saktësisht prej? Prej Shkupit. Mirë se na erdhe prapë. Mirë se ju A gjeta. mundesh me na tregu pak a shumë për vetveten, Besar? Unë jam Besari, prej Shkupit, kam 23 vjet, kom bë tash para një muaj. Jam marrë edhe ma herët me muzikë, tash po munona ma seriozisht diçka me rrë. Kur, në çfarë moshe e marrë s'pari herë Si ja kom nis edhe shumë herët, tu kon dikun 17 vjet i kom pas, po e kena bë shoqnisht, jo diçka, s'kena pas ndonjë synim. Po tash Tash do me hi diçka pak ma po, real talk. Diçka ma serioz, po. Bukur. Do me thonë para 6 vjetë kur ja ke nis repturat e para. Qatë herë besoj, qatë e dy kone, po. Tekste ja ke nis me shkru qatë herë? Qatë herë më me thonë, po. E kom pas një shok bile me ata, ja vetëm nis bash ashtu si në i gare edhe dul e po e pa ta nxjerr tani një muzikë, edhe që ashtu ma prej atëherë jam nal. Kina i muzikë publikume apo? Po e kam një publikume, një muzikë po e kam publikume. Ajo është në I ka YouTube? Dikon, po, në YouTube është dikon 3 vjet i ka ose 4. Si di, Okej, ma të kuptoj. Do me thonë pe aso here e ka në pauzë. Prej asaj here, po, e kam pauzë. Okej, me më tregu ma shumë për veti, qa ka frymëzimi i muzikës, i tekstave, i repturës. Muzikën e kom dash prej fëmijë, po thash synim s'kom pas asnjëherë, e di me pa veten ndonjëherë që kam u marrë me muzikë. A di ajo s'u kanë asnjëherë. Po kallzova edhe ma herët si na i gare me shok, tu e pa që si cilën herë që po bëjmë del ma mirë, ma mirë tani. Kënë ngajsh në atë vakt, para 5-6 vjetë kënë ngajshi, që me pas atë hajgare me janis. Reper që Shkrime. kena ngu na, ma shumë, Unikatili u kanë çdo herë. Ama i kena Unikatili. ngu krejt, po frymëzim, që me të bo dikush me dash muzikën u kanë Unikatili. Unikatili. Noizy Unikatili, unë çka i kam ngu foli, Noizy dhe Unikatili. Do me thonë, kur u bëfte fjala për Unikatilin, folshim veç për ata, nuk ishte ishim reperat tjerë, di, dallojshim me ligë, po. Pa, e Ama kuptueshme. edhe tash, Noizy Unikatili. Noizy Unikatili, Unikatili s'ka qitë bagi kongë, po qatë shumë arrall tasht, dhe i ka bo Rralle për mall, rralle për mall, kurse Noizy me do sena me do tripa. Noizy po, u ka Ma aktiv. ma aktiv. Për që ata edhe më pëlqen edhe e dalloj për tjerë. Bukur shumë. Po. Muzikës ja ka nis tash frek me marr pak ma seriozisht, ma përdore. Pff, jo ma frik, po bash frik. Që e Bash kom frik. vendosë me thonë një muj. A di që me men, kam i Okej. seriozisht edhe qaj jo. Që një muj do me thonë ja Do ka me nis thonë me jam marr. nisë po me bo projekte gati, edhe një bile kam me nxjerr mas një jave besoj. Do me thonë ki projekt gati. Kam projekte gati. Me freestyle-a, tekstet kush i shkruan freestyle-a këtu? Me kush vetë i shkruaj tekstet. Vetë i shkruan tekstet, Po, bitat? Po, vetë i shkruaj tekstet, bitat e kam Arton Poliku, është edhe ai i Shkupit, e kam shok të mirë, të ngushtë. Ai Do me më thonë, bën bën bitat, Bitat, Po. beatmaker. Beatmaker, po. Si producent? Producent, nuk kam në një kështu që punoj, do me thonë veç me ato, po Do me thonë, po, fresh start. Hala Do me nuk thonë jam, po. fillimi Ala s'jam. Pastër, aty, hala. Po. Se kom vendos, ala. Ala s'ja kom nis bile me shku në për studio, Tamam. profesional diçka, po. Veç jam të i bo gati projektet, t'i bëj gati projektet, tani tjerat janë kollaj. Për derisa të merr dikush në dorë, do me thonë që mujtë edhe me realizu projektin tanë. Po, po, nëse bi dakord me dikon, Bitat do me thonë janë tut, a kina një që e merr kështu YouTube ose YouTube-ës, në një po, free Sot që i kam, shembull janë dy janë freestyle janë të YouTube-ës. Dy janë të YouTube-ës, dy i ka ba ai shoku jam, Artoni. Artone, shout out Artone. 808 Morfe, Okej. Tunçi. Tunçi, Po, Tunçi e thirim shoqënia. shoqënia. Jeni shoqëni e madhe në Shkup? Shoqëni, qysh me thonë, po jena, shoqëni e madhe, po. A me muzikë që merrem, do me thonë që i moj gan nga të vetit, s'janë edhe shumë rrethi i ngushtë. Rrethi i ngushtë. Po. Tamam, rrethi i Njerëz ngushtë, kualitet, njerëz kualitativ. pozitivitet, do me thonë, jo me ta hupat vibe-in, hype-in. Çfarë vibe i ki, çfarë hype i ki për ka muzika? Ma se e Në përmend. zhanër mendon. Këshyre. Edhe për zhanrin ala se kum vendos, po ma shumë çka i kom çka më flen mu, është trepi. Po tash në muzikë jam mi me bë pare, jo më kallzu MC. Qa ajo është, dhe me thonë. Money music, drill, sanet çka i lyp veshi i shqiptarit. Po, veç është. Shumica e shqiptarëve, në fakt. Unë muj me bo, shembull, kom trap muzika plot. Ama njerë du me nis me sene që ngohen ma shumë, që i lyp njerëz, njerëzit që i lyp. Money music, me thonë që. Money music. Po, nuk e kom shumë atë synimin me bo, mu kallzu, tash MC, diçka. A mund të ardhmen? Muj me bo, ama në të ardhmen po, në të ardhmen normal, në EP, në album shembull, kur të nxjerri, normal. Ama për muzikë, projekte kështu që shpo du me nis, do me thonë jam të mundu me bo diçka ma bouncy. Ma bouncy, Po, që me ka sen që vesh. ma ritmike. Ma ritmike. Qa ajo, po. Te tekste ku frymzosh? Tekstet, nuk kam në një. A veç vinë veç flashbacks, vinë, bro, hajde edhe kur një, e kam hajde me edhe një shkruajt. flow, hajde edhe një rim. Po, edhe kur shkruaj në tekst, e din edhe këta shokët e mi, edhe Kejti Nali, as në telefon, as në kerr, as nuk ngoj muzikë. Du me nxjerr atë temën, çka e kom jo, të më kujtohet një fjalë, që e kom një dikun edhe me bo. Ajo mirë është me marrë për dikujt, mu frymzu për dikujt, po mundona me nxjerr temën. Muj me nxjerr, e nxjerr, nëse se në nxjerr, ajo tjetër muhabet. Ama për deri sa i bëj, kom qef me pas 100% veten aty. 100% me post tekstin tënd, Po. rimën tonë. Po kur ta ngoj, mos të më kujtohet dikush tjetër. Qatë e kam po. A ka ndodhur ndonjëherë me tron vesh në freestyle sot që kemi bo? Freestyle sot që kemi bo, a ki naj këngë, naj frazë, naj tekst, që a ki marrë naj këngë apo ki tuat? Jo, të mijat janë krejt komplet. I ngojnë, a, dhe taj, ta ma ku ngu naj këngë që t'ja lia, që Ah, për naj frazë, naj fjalë me nënë, diçka Po, dikon. diçka në parime të fort. Jo, rim të fort, nuk kuma e ka bo dikush fort tash ti unë këtu, jo. Veç, na reperat shqiptar ke shqip folin, mora me kanë naj rime njëjtë, edhe nuk do me Po, thënë rime që- e njëjtë, po, e po, prapë, diçka jo. po, ama të njëjtë nuk Po, paska. të kallzova edhe parë se për freestyle, kur bëj trap, rap, hip hop, mundona me mu bo ma vetja. Kur kthehemi te ajo bouncy që thash, normal ki mu frymzu për dikujt, ajo nuk kallzon diçka muzikë që me kallzu vetën. Çka aty përshkruan është- a, te muzika jote? A do me përshkru jetën tonë? A do me përshkru rrugën, shoqërinë? Unë mundona mi bo krejt. Për shembull që tash që kam i bo sot freestyle jo mundu sa ma shumë mi bo është një emocional, një është rrugë, shoqni, jo mundu pak a shumë mi kombinu krejt. Për femna? Pa tjetër edhe për femna. Okej. Okej. Për femna gjithsysh. Do të më jep një frymëzim për femna. Po tash, duhet edhe për ato, edhe për shoqni, edhe për krejt tash. Më varet krejt qysh e shef, çfarë synimi ki, tash du mi përzi krejt. Besi, deshta me të pyet pak a shumë me ngucë edhe për reperat shqiptar. Po. A i ngën reperat, cilët repera janë pak ma favorit tut, që i ngën? Ma favorit, për me ngu i ngoj krejt. Kush më ndodh me ba muzikë të mirë, i ngoj krejt. Edhe s'muj me thonë që dikush se ban. Për deri sa kam ri, dikush e ka qysh e ka atë muzikën, nëse e ka atë audiencën e vet, besoj që mirë e ka, nështë as mundet me më pëlqy ty edhe mu, nëse e ka, e ka, dhe me thonë, s'muj me thonë dikush është i keq, trash. A për me favorizu dikon, ma herët fola për Unikatini, Ti, po, po dikush që Unikatini, është në po strat dikon sot me tjetër. dikush pak ma... Hajde, atëherë pintat. Pintat. Kresha, Dyrikali, besoj krejt çka janë pint, Luni, Pitrive. Luni, edhe ajo është shumë, shumë, shumë artist i mirë. Për MC, sidomos, Pitrives besoj që ka në një si Luni. Ja, e ka do... MC, E ka natyrën që asisoj që ta jep se të lo. edhe i ka ato 90s, old, bash ta kthena nostalgji. Nostalgjiko e. Ja. Kurse për repera ndërkombëtar, naj artist jashtë shqiptarëve, a ngën? Ja shqiptarëve, tash shka e ngoj me qef. I për shembull në kara dhe lëshoj dikon është Tajga, që e ngoj me Tajga. qef. A kështu i ngoj krejt. Travis Scott, Drake, i ngoj krejt. Kendrick Lamar, i ngoj. Ama me qef e kom Tajga. Tajg. Po. Te reperat shqiptar kthehem prap, a është ndonjë kush që nuk të pëlqen muzika e tij ndaj? Jo, s'besoj. Që dikujt mi thonë që ky bash s'është për muzikë, jo, s'ka. Nuk ka. S'besoj. Për repera? Për repere, më fal. Për repere? Reperat i kemi valla zjerr, fire. Zjerr, janë Ma, flaka ato. S'ban, hyn gjëna me thonë që s'bajnë. Ja, gjëna është me thonë jo, Mirë Allah që i s'bën kemi asnjë. se edhe që s'ka pas, bashkë e kanë ndru komplet lojën. Kush të pëlqen ty mas shumë ti? Pere pere. Repera bëm. Po. Të kallzova bash, kallzova edhe ma herët. Po. Është Noizy Unikatili, që më pëlqejnë. Ata që janë në stradë, Kresha, Festimi, që ta. Po prej femna? A, prej femna, se s'un pi dalloj, se di krejt janë të mira. Të nis Tajna, Rina, Melina. Tajna, Rina, krejt janë të mira. Dafina. Për rap, shembull, ma rap, ma hard, është Tajna. Po, e ka një Zhanër marrë tjetër, zoni. zhanër, po, Step atë vojbin. e ka, po. Për ndryshe, zhanër tjetër, këto, çka janë? Aha. Ka Macedonia, në Macedoni repera ka pakës, thuaj se. Po. Macedoni ka repera plot, po që s'janë të dalë, s'janë të dalë. Në Shkup, po folin Shkup. Shkup, edhe mungon edhe për krajë. Për kraja. Po. Amo, Semi, që u kanë dikur në skin, pa e la. Semi, po. Çfarë menimi ki për ta? S'kam dhe menim, u kanë i fort, s'ti s'ka me thonë. Pse U menon që kanë e la? reperi mirë, nashta i ka bo renët edhe mo, s'janë im për muzikë, që ajo menoj. Nashta i nxjerr tash është për qef, na një atë që u kanë reperi fort edhe është mu unë e kom pëlqejt. Do të thonë Tjerë një nuk e reper di, si të bën unë e pare kom mo e pëlqejt lën. shumë. Një reper si të bën pare mo e lën, po menon. Po menoj që kur e mrin qatë që don, dikujt, besoj që ma thot, s'kam më çka me bëj, i kom Po, dhënë krejt. Dikush e ka për shembull një synim që të, dikush e ka një synim që të. A do mbaki se me Po, ka dhe rrit po, një synim, mvaret po. ku e ki atë synimin. Qajo. Për se tash, reperi mirë, e kom pëlqy, e pëlqej, janë goj muzikat, kejtë në rregull. Për në të ardhmen, për të ardhmen me kënë menon me bo nej bashkëpunim, ose a menon me bo bashkëpunim s'pari, për në të ardhmen mas do vjetë, ose mas do mujve. Na, valla, të kallzoj drejt, se Me kam naj menu. reper që Po, menon ti që kish menu përshtatesh për ka flow-i. Se di, veç e kisha bo me qef me këto që janë pak ma të vjetër. Për të rritë s'kom menu, ama për ma të vjetër është festimi, Kresha, apet se m'bjen mi përmen shumë herë, po mora mi përmen. Që ato janë, që ato, po. Kresha, festimi, Ellie Nailin, se po harroj, Ellie Nail është edhe një favorit që e kam, bile Ellie parë si Naili të ka. desh me thonë, po Ellie Nail është më pëlqen shumë, edhe stilin e ka të veçantë. Ellie Nail është, Ellie Nail u duft shumë shumë ma nalt me ka. Menimi jam është tjetër klasë. Ai është për ndryshe artist Unique. underrated. Që ata po du A me dhe thonë është është artist highly underrated. underrated, jo underrated. Menimi jem është shumë underrated. Reper fantastik, Për tekste, për beatsa, për i call. komplet. A dhe veç me mujt me angu ati nej tekstin, Unë dalloj. që të në thellit. Që jo. Është i veçantë, për menimin tem është shumë i veçantë, unë e pëlqej. E dalloj pi tjerëve. Edhe thash, u do shumë manal me kanë ai njeri, nuk e di, s'e di pse. A menon që s'ka dasht, apo s'ka mujt për konkurrencës? Unë mendoj që problemi është, jo problemi, se më thonë problem del keq, thjesht të shqiptarët, mendoj që nuk e lypin shumë atë muzikë. Ellie Nail i ka shumë ma ndryshe i ka tekstet. Edhe mënyra që shknon, që shrepovatën është shumë ma ndryshe. Për që ata ndoshta është të njerëzit se lypin qatë muzikë. Se ka ndaj reper ndoshta shumë, shumë i fort është, po pse i ka tekstet e mira, nuk do me thonë që ki me mri se i ki tekstet e mira. Duhesh me dhonë menimi jam atë çka lypin njerëzit, jo çka don ti. Për shembull, unë thash edhe ma herë, po kur ti i du me i me bë pare. Nëse kisha pas pare, unë e kisha bë muzikë 90s, çka më pëlqen mua, shembull, ose ja kisha bë një, veç si tajga kisha, se kisha Ama ngu. Ti si artist i ri, do me thonë, po do me shti diçka në treg që Diçka e tre që lyp ngo. tregu. Po, që e lyp Jo që tregu ti po edhe do me diçka afru tre. tregut. Jo, na mundona me pru sene të mira që su kanë ngu. Po mi përshtat, diqysh me senet që janë që ngohen, veç mi përshtat. Mi përshtat në Po mi kundër që përshtat asaj që na mungu. Kjo folët për tash edhe ma herët, me pru diçka hype, bouncy. Kur vjen për trap u shkejt ma bet tjetër, do me thonë rap, hip hop, mundona me bo sa ma mirë. A kur o puna drill për shembull. Drill mundona me pas hype muzika, që jo. Me kanë Muzika tua bouncy. sonte kanë me pas hype? Besoj që kam me pas, edhe pse kena pas shumë pak kohë më përgatit, 24 orë, mirë është kam me pas. Inshallah për që ato 24 orë ja ka vlejt që e mirë me to. Besoj që ja ka vlejt, po. Nëse, ja, nëse. Ja, nisëm, bro. Po. Ay, oh, ay. That boy is Benny Hanna. You let me tell you why you lose, man, it's me mu battle. 'Cause I'm already dead inside, s'um lëndon mu san mu. Për dikon një ma i mirë, e për dikon një m'helëm. Unë për dikon një angel, për dikon ma zi se devil. Ti mos um jap arsye, shoki, me t'bo me traum. I kom do të gjënë prish në tru, as njoni loj as lujn. Thu që je gati për armit që vetëm mirë run. Ej, anti-plumi skrym pun, shofe si për gjujn. Respektin su ma blene, pa e meritu nuk ta foli. Probleme brenga gojle shtohen çdo ditë, su në nolin. Rrezikun gjithë me veti mropa mjek si hije shori. Nëse je trash talk type, gjihi shmu pikarit. Jena do nota shok me terin, jom trap daily. E din ku jom, e din ku rri, hajde t'njoftoj me t'merin. Jom 300 grad hot, rimat vin direkt pi ferit. Ti e alien, ti e hermanën, jom trilion besi. Shori e din që s'ka ma fly, rina si për reve. Vjen të unë sa herë që do me vizitu planete. Lëvizje prekje din exactly how to drive me crazy. Kejt trupin marrën të sheth, tokën kur me thove prek. Ej, they call me Diablo, they në infinite rrugatsho. Në rath nuk kom palaccio, natë shot always i kom t'gatshëm. Si me po super powers, dalloj quick nëse je falso. Trust issues, moj me besun ti shoki e rato. Menojnë që nuk i njon, menojnë që sa nuk di. Kom nejt i heshtun, po s'jom kon i verbër mon ami. Këto qelin gropa lutën me Ron Thomas me po drit. Po kanë harru këto klysha kurve që nërsir jom rrit. Janë rrugë të mija, let mund është me hupsin labirint. Let e ki me hin to mos sundel pi ty në hiq. Këto morin vrull, kot janë soft boys, tipat brisht. Me jau që zoni qesin lot s'unë i marrë seriozisht. Hiq. Ej, ah. Respekt, bro. Ha. Teksti, flow, që që kafshën. Ej, ej, ej. Ej, ej. Diçka ma e letë. Ej, ej. S'po më provu me i me tën. It's too dark, be dead. Ej, s'bon me provu me i manë tën. It's too dark, be dead. I stop fighting my demons, now they always watching my back. Yeah, you know my psycho side, zemër, ti mu mas mirë, ti um njef. Për çdo lloj stuhie që vjen, drejtim tem me kraho për pres. E ves zotin, pse më shon ujrat ma thella. And then he said, "Your enemies can't swim and you build ndryshe, not them. If you show to me loyalty, unë ta kthej njëjt me respect. If you try to be with two faces, trust me, then it will be your end. Yeah, she wanna ride with me, laugh, cry and die for me. S'lyp ma mirë se s'un gjen ma mirë, veç ton ajo gjen qetësin. I thom vetën ti mos me lodh, everything I got on control. Për çdo virus so jam antidot, me ty jam kur kejt kanë me t'lon. Kur jem me mu ma diva, dale mos tanim për tjerë. Yeah, you know that I will kill to see you smile, të unë ki vlerë. Like every time you need me, just call me and I'll be there. Bore shien ti mër verë, ej. Në sytë tu e shon trishtimin. You smile o pjesa aktrimit. You soul pure o si lotis. Shkon i mirë ti me mashtrimin. Like, jashtë dukesh kejt happy, I know your heart badly is bleeding. So, now you do me the question, how can I be like you, freezy cold? Well, it's not so easy. I've been like you, believe me. Stress, depression, anxiety. S'di sa ko me si s'kom pa drit. S'ma dha dorën as një me m'grit. When I was down on me, s'pota qa me bo tjetër. So I wake up the beast, let him free. Ta shplot më thojnë që ke ndryshu, ma nuk je i njejti. Unë sens ju foli, shon sy në ftyrë veç ju keshi. Prej ditëve ma t'zeza njetë një sa në mësova, baby. Yeah, it's just me, myself and I. S'kom shok ma t'mirë se vetin. S'kom shok ma t'mirë se vetin. S'ko si unë një kejt universin, MVP o besi. Veç mos me t'po mirë ti desin, zamrat full me hate. S'ko si unë një kejt universin, MVP o besi. Aj. Shok mirë se vete. Edhe ajo është Besi. Faleminderit shumë, Besi. Miro. Freestyle dhe të shkruaj. Aj. Aj. Oh. Këto lejnë kot i thiri chihuahua. Menojnë në jeta si m'prolla. Të kthehet gëzimi n'drom, Nijet zhurma dhezën alarmat. Lutu mos më një fjalla Të tipi që bën masakra. Kom po shumë zamër luana. Lot të nxere keq shonota like bars, flow. Stil lekcion ju dho. Assassin s'jon magji, s'vin me t'bo me paranoj. S'jom këtu mu përshtot, jem këtu me ndru loj. Boj gjenocid këtë industri t'karit nëse këta na dyshojnë. Bando, Lero, Bisto, Besi, Bebo. Big dogs in around me, ruje kokën brodero. Baby, Dons, s'kom ko për romans, s'kom ko për me hupa more gjepin duna me trosh. Kur u bonët ju klysha kurve neve me na shit men. Qa kari dini për rrug ju pidha s'keni për jetu sen. Ma ti fjollët me nohu mirë emnin kur ma përmen. Se ndos shka nuk e pret, shpejt pishmon një bjen. S'du me dit për mu qa folët, për mu qa keni. E din ku jom ku rri shka karin haloje të prit. Natë shët gatë shumë për çdo sen i kom me shpre dëshirë. Muj me të në fund ferrit shoki s'shem më drit. Ey baby, pose, nasty Demi Rose. Stylish, bomb, tregom qa don me bom. Ey, jem të çunat e natës, djem të rrugës e të fjallës. Pore, pore, veç jom të njek, prej t'honës dej t'honës. Ey baby, pose, nasty Demi Rose. Stylish, bomb, tregom qa don me bom. Ey, jem të çunat e natës, djem të rrugës e të fjallës. Pore, pore, veç jom të njek, prej t'honës dej t'honës. Like, hey. Prej t'honës deri t'honës. Prej t'honës dej t'honës, bro. Prej t'honës. Ej, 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 ej. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve. Faleminderit edhe për juve gjithashtu. Respekt edhe për ju, bro. Faleminderit për gjithçka. Faleminderit shumë se më ke ardhur me Maqedonisë të Veriut. S'ka lidhje, bro. Veç shpresoj me më ba edhe unë edhe krejt tjerët. Veç sa ma nalt. Amin shumë. Faleminderit shumë për ty. Edhe për idenë. Faleminderit gjithashtu. Nderuar shikues, ju faleminderit shumë që këtë me neve në këtë emision. Ju përshëndes deri në emisionin e radhës. Faleminderit. Mirë meqë.